Në Maqedoni ka gjithsej 2300 persona me shikim të dëmtuar. Edhe pse ka projekte të ndryshme, megjithatë sipas hulumtimeve, kjo nuk është e mjaftueshme sepse personat me shikim të dëmtuar nuk I kanë të gjitha kushtet e nevojshme për integrim të plotë në shoqëri. Sipas hulumtimeve të zyres së avokatit të popullit, Maqedonia duhet të punojë ende më shumë në projekte për këta persona. I gjetë Mehmeti porositi që projektet për persona të verbër të mos mbeten vetëm në letër, por të implementohen edhe në praktikë. Për fat të keq, hulumtimet tregojnë se Maqedonia mund të bëjë shumë më shumë se sa ka bërë deri më tani. Edhe pse stazat janë të vendosura për të lehtësuar lëvizjen, por për shkak se ato janë të dëmtuara, më shumë I pengojnë se sa u ndihmojnë qytetarëve. Një nga problemet është edhe transporti publik. Personat e verbër kanë vërejtur se në autobuzet e transportit publik nuk kanë lajmërim me zë, për atë se cili është stacioni I arshëm, ose se në cilin dales kanë daluar autobusi. Mund të vërreni se në shumicën autobusëve lajmërimet për stacionet, cila është ndalesa ardhëshme, në cilën ndalesë ndalon autobusi, ose nuk funksionon fare, ose zërimi është shumë I ullët. Për këtë kërkuam sqarim nga ndërmarrja publike e qarkullimit Shkup, por deri në orën 18 përgjigjen nga kjo ndërmarrje nuk kemi pranuar. Personat e verbër gjithashtu apelojnë deri te institucionet shtetërore të kenë të paktën një person I cili do të jetë ndihmës personal, dikush që do t'u ndihmonte për shërbimet e caktuara ose të nxjerrin dokumente të ndryshme. Ndryshe, qëllimi I seminarit të sotëm ishte përparimi, mbrojtja si dhe gëzimi I plotë dhe I paraparti të gjitha të drejtave dhe lirive themelore të fëmijëve me nevoja të veçanta. Konkluzioni I seminarit të sotëm ishte që këta fëmijë duhet të kenë qasje në mjedisin fizik, shoqëror, ekonomik dhe kulturor.